القيمي e përmend hadithin të cilin transmeton Imam Muslimi, i cili hadith transmetohet nga Muavija radiallahu anhu, anna Rasulullah kharaja ala halqatin min ashabihi. Një dit, disa shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kishin qenë të tubuar dhe të ulur një rreth, një halk. I dërguari i Zotit ju tha shokëve të tyre, ma ajlasakum, për çfarë jeni tubu? Pse jeni ulur? Çka ju ka bëu të bëheni bashkë këtu? Qalu jalasna nadhkuru Allah ta'ala wa nahmaduhu ala ma hadana lil islam wa manna bihi alayna. I thon, oj dërguari Allah, jemi ulur, jemi bëu bashkë. Po e përmendim Allahun, po e bëjmë dhikr atë, po e falenderojmë për udhëzimin dhe dhuratën e madhe që na ka bëu Allahu na udhëzoi në Islam, si dhe një herë po i numërojmë dhuntit dhe begatit që Allahu na ka na begatoi. I dërguari Allahut kur e dëgjoi këtë përgjigje, më një herë e bëri pyetjen e dytë dhe ju tha: Allahi, ma ajlasakum illa dhalika? Pash Allahun, për Allahun, a nuk jeni tubu dhe a nuk jeni ulur në këtë mezhlis vetëm se për këtë qëllim? Ata i than, Allahi, ma ajlasana illa dhalika. Pasha madhrinë Allah. Nuk jemi tubu dhe nuk jemi ulur në këtë vend vetëm se për këtë qëllim. Po e falendrojmë Allahun, po e bëjmë dhikër, po e lartësojmë, po e kemi parasysh dhuratën e madhe që Allahu na ka bëu me Islamin, dhuntit të cilat na ka begatuar, avdesin, namazin, agjerimin, Kur'anin, e gjitha këto imanin, thotë kjo është qëllimi jon. Atëherë i dërguari Allahut ju tha, shihni çfarë komenti. Amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum. Tha vëllezërit e mi, me dëgjoni, un nuk kërkova që të betoheni ju nga arsyeja se un kisha dilema dhe dyshime në qëllimin tuaj. Nuk e bëra këtë me qëllim që t'ju akuzoj, apo të dyshoj në qëllimin tuaj. Walakin, e tani Gjibrilun, fa akhbarani, anna Allaha ju bahi bikumul melaike. Allahu akbar. Tha mirë po, në ato momente, me erdhi meleku Gjibril. Dhe me informoj, se Allahu i madhërishëm, po krenohet dhe po mburet me veprën tuaj. Me këtë dhikë, me këtë përmendje të Allahut, me këtë falëndrim që po i bëni Allahut, Allahu po mburret dhe po krenohet në prezencën e melekëve në botën qiellore, sikur Allahu po ju thot melekëve, engjëve, shiqeni robërit e mi, si më falënderojnë, si më madhrojnë, si më lartësojnë, do thot Allahu Akbar. Nga se melekët e falënderojnë dhe e madhrojnë, e lartësojnë dhe e ngritin Allahun te barekuhu te ala, nga se natyra dhe natyrshmëria në të cilën Allahu i ka krijuar engjujt, meleket, është e tillë. Meleket janë të krijuar me atë natyrë që ta falenderojnë Allahun, asnjëherë nuk e kundërshtojnë dhe nuk i shkelin një gjë të Allahut. Ndërsa natyrshmëria me të cilën Allahu e krijoi njeriu nuk është e tillë. Nga se natyrshmëria me të cilën Allahu e krijoi njeriu është se njeriu haron, gabon, rebelohet, tërgohet arrogant, nuk tërgohet falenderus, nxiton, shpejton. Prandaj, njëriu e te i kaloi natyren e ti, arriti me hypë mbi vetë vetën e ti, dhe arriti grada, ashtë të larta, unë ngrit ashtë lartë, sa që te i ka në garen e ti, në përmendin Allahut, jo vetëm se te i kaloi njerëzit, po arriti ti te i kalon edhe botën engjullore, Allahu Akbar. Apo e shini vëllezër dhe motra, sa rëndësi të madhe ka përmendja Allahut, madje përmendja Allahut shumë në jetën e besimtarit.